Shkolla Teknike Pyjore Kolmargjini është një nga shkollat profesionale të Shkodrës. Për të dyja drejtimit të shkollës, pyjet dhe përpunimi i drurit ka patur interes për afërsisht të njëjtë si vitin e kaluar gjatë fazës së regjistrimeve. Promovimi dhe aktivitetet e vazhdueshme kanë ndikuar në këtë aspekt. Kjo shkollë ka një histori të gjatë të funksionimit të saj për 64 vitesh. Shkolla ofron dy drejtime, drejtimin e pyjeve, që është drejtimi i cili është unik në gjithë Shqipërinë, pra ofron vetëm kjo shkollë asnjë shkollë tjetër, dhe drejtimin e përpunimit të drurit. Këtë vit dhe në përgjithësi edhe në vitet e tjera kemi vënë re që kemi kërkes më të lartë tek drejtimi i pyjeve, pavarësisht se edhe për përpunimin e drurit tregu ka një kërkesë shumë të madhe sa ne nuk e përballojmë dot me numrin e nxënësve që kemi. Në vitin e parë nxënësi vazhdon dhe i merr bazat kryesore vetëm në ambientet e shkollës për efekt sigurie që ti mësoj këto veglat e dorës, mjetet që janë pak më të thjeshta i mëson edhe këtu. Pastaj fillon dhe me tek baza prodhuese ku janë dhe mekanizma që janë akoma më të rënda dhe më të vështira për të përdorë, por këto fillojnë në vitin e 3 dhe në vitin e 4. Ndërsa në biznese në nxënësit i dërgojmë dhe kryejmë kontrata me ta që në vit të 2 deri në vitin e 4. Këto biznese kanë qenë shumë bashkëpunuese me ne, bizneset e kanë detyrë ligjore që një person t'ja dedikojnë nxënësit për ta orientuar dhe për të qenë një farë mënyre një mbikëqyrës si këtij nxënësi, në fund të japin dhe një relacion se si ka ecur, si ka operuar me praktikën, çfarë rezultatesh ka arritur, janë edhe pjesë e provimit të niveleve që shkolla organizon, sepse shkolla ndahet në disa nivele, drejtimi i pyjeve ka 2 nivele, 2 plus 2, ndërsa drejtimi i përpunimit të drurit ka 3 nivele, 2 plus 1 plus 1. Qa dhe thot, qa kuptojmë me nivele? Kuptojmë të që nxënësit kanë mundësi që në vitin e 2 të marrin certifikat me të gjitha lëndët që kanë përfunduar, pra marrin një kualifikim. Dhe me këtë kualifikim, ata mund të punojnë në biznese. Nëse një nxënës nuk dëshiron që shkollën ta qoj deri në vitin e fundit, e ndërpret në vitin e 2 tek pyjet, flas gjithmonë, dhe merr certifikatën e nivelit, por jo diplom, pra nuk nifet shkolle mesme. Ndërkohë tek përpunimi i drurit mund ta ndërpres në dy faza, e ndërpret në vitin e 2, e ndërpret në vitin e 3, tashmë me ligjin e ri që ka dalë parasimin profesional, shkolla ka të drejtë të bëjë dhe maturën profesionale, pra ngrihet një komision nga drejtoria e shkollës dhe këta nxënës vlerësohen në shkollë dhe marrin diplomë profesionale. Por që do të thotë që me këtë diplomë nxënësi nuk shkon dot në universitet. Ndërkohë, në momentin që përfundojnë 4 vite, ta nxënës mund të studiojnë në të gjitha universitetet e Shqipërisë, ndryshe nga vitet e tjera. Tashmë me futjen edhe të shkollave profesionale tek matura shtetërore, kanë të drejtë të aplikojnë në çdo fakultet në Shqipëri. Nxënësit janë të kualifikuar apo akoma pa përfunduar edhe shkollën përfundimisht, e imagjino kur të përfundojnë të gjithë 4 vjeçarin. Për arsyeën e vetme se përveç teorisë dhe bazave praktike që marrin në shkollë, këta i marrin konkretisht në punë, në biznes ta punojnë konkretisht si gjithë punonjësit e tjerë, pavarësisht se kanë një mbikëqyrës i cili i monitoron më shumë edhe për të eliminuar rreziqet që mund të ndodhin nxënësve dhe për këtë arsye. Nxënësi dalin shumë të kualifikuar, ne kemi kërkesa të jashtëzakonshme nga bizneset, sa u thash edhe pak më përpara që ne nuk i plotësojmë dot me numrin e nxënësve. Kote fundi, qeveria shqiptare ka dhënë një vëmendje shumë të madhe, do të thoja, për gjithë arsimin profesional dhe në veçanti për drejtime të cilat janë si unike, pyjet si që janë gjeologji, minjera e disa drejtime të tjera, ofrohen bursa për gjithë arsimin profesional për vajzat, 50% bursa, ndërsa në shkollën pyjore ofrohet bursë tek të dyja drejtime, tek pyjet dhe përpunimi drurit, ofrohet 7000 lekë të rinë bursë për çdo muaj. Përveç kësaj tashmë nxënësit përfitojnë edhe rimbursimin e transportit, pra nxënësit që zgjedhin të vinë nga zonat rurale të shkojnë dhe të vinë sërish nga shkolla në banesat e tyre, përfitojnë dhe këtë rimbursim transporti. Ndërkohë që nxënësit të cilët vinë nga zona të largëta të Shkodrës, bursa ju konvertohet në konvikt në formën e akomodimit falas, ushqimit edhe librave falas personave të cilët trajtojnë me ndihmë ekonomike.
Ky vit shkollor ka nisur mjaft mirë, kemi një risi këtë vit sa u mundësua me ligjë që nxënësit nga gjimnazet brënda vitit të parë të transferohen për gjatë gjithë vitit në shkollat profesionale, dhe madje ne dje kemi patur edhe transferimin e parë nga një shkollë publike në gjimnaz që u transferua një nxënës tek ne në drejtimin e pyjeve. Sigurimi i transportit për nxënësit e shkollës në drejtim të vendeve ku zhvillohen praktikat profesionale, bursa plot dhe numri i bizneseve partnere të shkollës janë vetëm disa nga avantazhet e saj. Kam një kënaqësi të madhe sepse nëpërmjet punës tonë na kena kriju disa breza nxënësish që sot janë në shërbimin e pyjeve, drejtimit teknik të pyjeve. Shkolla, pavarësisht se me të njëjta drejtimes që është sot, pra ka kënë pyjore e Mirëfill, kurse sot shkolla është e pasur me profilet saktume, jo vetëm si një shkolle drejtimit pyjore. Drejtimin e parë, në nivelin e parë, nxënësit sot pregatiten për punëtor të kualifikum të pyjeve. Me përfundimin e nivelit parë, këto kanë mundësi të zgjellin profilet përkatëse. Profilet e drejtimit pyjeve janë silvikultur në drejtimin e menaxhimit pyjeve, profili i mbrojtjes mjedisit, që sot kjo është një profil bashkohor për mbrojtjen e mjedisit, për nga ana ekologjike, rëndësisë pyjeve përsa i përket anës mjedisore. Shfrytëzimit pyjeve, që tani për tani është ma pak i frekuentu, edhe florikultura, sepse në shkollën tonë, pra në vitet e fundit, kanë fillu me aktivizu, pra janë regjistru edhe vajzat të cilët pëlqejnë edhe drejtimin e florikulturës. Nxënësit i kena të mirë, nxënësit e dojnë zanatën e vetë për cilën po pregatiten, praktikat profesionale që i bajmë, i kryjnë, i njekun me korreshtje, pra se si drejtohet një ekonomi pyjore, si menaxhohet një ekonomi pyjore, si trajtohet një pyll, si mjedhen ato fidana. Kabinetet janë më të pasur, në shkolla është e rikonstruktume, oborri i shkollës është kthyer në një obor model. Bele, mund të themi që është si një proces didaktik për krymje në shumë praktikave profesionale, për që më lanën e dentrologjisë që është një lanë për njohje në pyjeve, na shumë mirë mund të bajmë në oborën e shkollës, sepse kena të kultivum, po thuj se pjesën matë madhe të dhojeve pyjore që na i krymë procesin mësimor. Lëndzansi nuk ka nevoj si kur të ta japë njohurinë e tij nëpërmjet një riprodhimi që lexon. Ai e shef drurin, shef tipin e gjethes, shef tipin e lules, shef pjekjen e frutit. Pra çdo gjë ai shef nga pamja jashtme, nga ana morfologjike e llojeve pyjor. Me thënë të vërtetën, raporti jonë i ka kushtet më të mira në tanë Shqipërinë, mendimin e Bashkimit Evropian, tanë makineritë moderne i kena. Edhe na kena marrë pjesë në shumë konkurse, edhe kena zonë edhe vendin e parë, si dega e përpunim dhurnit, kena kena edhe në konkurs në Jugoslavi, edhe të kena dalë me medalje nërit, edhe në fakt në basë tanë ty në makinerive, na kena rritë në më thonë rezultate shumë të mira. Edhe nxënësit janë përkushtu, në fëtë dhejten, kjo është një profesion si tjep mundësi i punësimit si mërëna vendet dhe jashtë vendet, edhe nxënësit kanë fillu më nërgjësu, po përveç edhe djemve kanë fillu marrë dhe vajza. Se nuk ka problemi vetëm të propanim duroni, pa problemi edhe të tapiceria, që vajzat mundën me gjithë vend punësimit për më punësu.
Këtu zhvillohet ora e përpunim dronit, janë dega viti par, nivelli par. Këtu marrin një herë njërit fillestare, njohin veglat e dorës, mande veglat e mekanizuar me dorës, bajnë edhe punimet ndryshme, objekte si janë saktuar ne për shkak thjesht për më mësu, i herë se si mahet vegla, si përdoret. Mande na viti i dytë është më i avancuar, sepse ka më kalojnë direkt tek makineritë. Kështu që gradualisht marrin nivelin në vit dytë marrin nivelin e parë. Kurse në vit tretë, vit katërt ata marrin nivelin e dytë, pra marrin një kategori një aftësi më të madhe për punën. Plus që bajnë praktikat në biznes. Këta i ndihmojnë shumë. Praktikat në biznes i ndihmojnë shumë sepse aty marrin tamam një rritje për gjithësinë e fjalë për me dalë nesër në jetë. Kërkesat janë të mëdha. Bele, ne nuk kena zot mi furnizu me kërkesa që kanë, sepse tregu ka ma shumë se sa kena një nëzansë. Pra ne edhe është problemi malë, sepse në është ala nuk ashtu e edukata të prindit, që mi lanë dhejtim fëmive, mësë mi lanë përshamë mi shumë në gjimnasë, që me hum kohën 4-3 vjetë, po me marë një profesion. Këtu mund të amare, dhe mas 2 vjetë mund të amare në dhejtimin, po nuk e marë atë nivelin e plotë që ne kërkojmë. Arsimi profesional po bëhet i preferuar i të rinjve, ndërkohë nxënësit në këtë shkollë punësohen në biznese të ndryshme ende pa mbaruar studimet. Jam vit tret, edhe i vit jam maturant. Dega për punim drunit, m'pëlqen kjo punë për zanatin se mund punësohet edhe mena dhe jashtë venit. Quhem Mari Glen Myrto, te shkolla pijore vit dytë, është një profesion që a vlen. Edhe ka shumë përfitime. Quhem Griselda Sokoli, jam 18 vjeç, jam në vitin e 4 profili pyje. E zgjoha sepse na ofron drejtime të ndryshme, na garantojnë punësim të garantuar. Ku do të vijoni në studimet? Do vazhdoj Universitetin në Tiranë për inxhinier pyjesh. Shkolla Kolmagjini ka pritur edhe nxënësin e parë që është transferuar nga gjimnazi për të ndjekur studimet në shkollën profesionale. Erdha nga gjimnazi, një erdha në misja, pasi nuk me siguronte një profesion. Në saktë marr një profesion, edhe sa po të kryej studimet e mia, mund të dalë në një profesion. Si zgjodhën fillim gjimnazi? Sepse më duk një vend më i mirë, por kurse aty e pava se nuk ishte për mua. Shkolla Teknike Pejore Kolmagjini në Shkodër, krahas mësimit në shkollë, zhvillon dhe praktikat në terren. Kjo orë mësimi i shërbem shumë nxënësve, sepse ata e njohin nga afër, i njohin nga afër këto bimë mjekësore, mësohen si me i mbledh, mësohen si me i tha, mësohen si me i paketu, pra janë gjitha brënda ati modulit procesit mësimor që ne kemi. Janë shpeshta këto orë mësimi? Normalisht orë mësimi janë shumë shpeshta, kjo për faktin sepse kena një autobus në dispozicion të shkollës dhe ne gjitha praktikat profesionale të drejtimit pyje i zhvillojmë në terren. Ne në Tarabosh vim gjithashtu edhe për mbjelljen e fidanve të ndryshëm pyjor, por kjo është kryesisht në muajin e pyllëzimit që është muaj dhjetor dhe muaj janar. Këto praktika janë të rëndësishme, thot mësuesi i praktikës Kol Martini. Praktikat profesionale kryejmë gjithë në terren. Lëndët që janë profesionale kryejmë në klas. Gjithat të që bëjmë në klas, dalim në terren dhe ja u shpjegojnë nxënësve gjithë ato lëndë që bëjmë aty. Për shembull, sistemimi malore, teknologjia shëzimi të pyjeve, mbrojtja e pyjeve, janë shumë lëndë tjera, gjeodezia që është një lëndë kryesore shkollës. Një inspektor pyjesh si del nga shkolla pyjore, këto duhet i kenë, janë lëndë parësore. Përveç lëndëve të përzishme, këto janë që janë lëndë parësore për inspektor pyjesh. Dhe shkolla Kolmagjini ka mundësi edhe me shkuar në shkolla të tjera të lalta, sepse kanë gjitha lëndë personale, kanë dy gjuhë, anglisht e italisht, kanë gjitha lëndë e përzishme, përveç lëndëve personale, me fjallë që aty konkurën ku të dush. Dhe diplomat e shkollës, mes me pjore, Kolmagjini njëhen të në Europë. Kjo është një gjahë shumë e mirë për nëzansit, shumë nëzansit që kanë shku në për Europë, sot punojnë në për firma shumë të maja. Të rritë po orientohen drejt arsimit profesional, kjo si një mundësi e mirë për të integruar në tregun e punës. Shkolla mesme pyjore Kolmagjini, vitet e fundit ka patur një rritje të numrit të nxënësve, të cilët kanë zgjedhur të studiojnë në këtë shkollë.